Lutjet për paqe jo vetëm në Kosovë, por edhe në botë në një periudhë zhvillimesh të fuqishme gjeopolitike, po përshkojnë kremtimet me rastin e Krishtlindjeve, apo si quhen në Kosovë, Krishëndellave. I peshgvi i Kosovës Dot Gjergji tha gjatë meshës kryesore në katedralen Shën Tereza në Prishtinë se mungesa e paqes në shumë vende është duke shkatruar fatin e shumë njerëzve dhe jetën e shumë të pafajshëmve. Ne që kemi përjetue këtë të keqe, pak më pak të angazhohemi që të ruajmi paqen mes nesh, të promovojmë e të ruajmi dashurinë me njëri tjetrin dhe tolerancën ndërfetare si pasuri të paqmueshme në mesin tonë, por duke javu ose duke grit në dimension tjetër që ne i dhurën paqa dhe dashuria, e jo duke strukur në gafelët që në ka futën historia. Ndërsa kujdesen për paqen e sigurinë në Kosovë, një pjesë e ushtarëve amerikanë që shërbejnë në kuadër të misionit të NATO-s pritën Krishtlindjet në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ata thonë se shërbimi në kohë festash është sfidues, ndërsa shfaqin dëshirën për të qenë afër familjeve të tyre. We've been here in Kosovo for a while. Ne jemi këtu në Kosovë tashmë për një kohë dhe për festën e Krishtlindjeve do të doja të uroj gruan time, nënën, baban, motrën dhe vllain tim. Unë thjesht dua që ta dinë se më mungon zbukurimi i pemës me ta këtë vit, të gatuajmë biskota dhe të festojmë Krishtlindjet. Ju dua shumë të gjithve. Celebrating Christmas and that I love you all very much. It's obviously difficult to be away from home during the holidays. Është padyshim e vështirë të jesh larg shtëpisë gjatë festave, por ne kemi një mision të rëndësishëm për ta bërë dhe jemi të lumtur që jemi këtu. Do të vazhdojmë të punojmë gjatë pushimeve dhe të festojmë, por shpejt do të kthehemi në punë menjëherë pasi të kemi përfunduar të gjitha festimet që kemi planifikuar. All the celebrations that we have planned. Në kampin e trupave amerikane Bon Stil, ushtarja Marta thot se po përpiqet të shpërqendroj vëmendjen nga mungesa e familjes duke kremtuar me kolegët. If I were to tell you how difficult it was for me, I would start. Nëse do t'ju tregoja se sa e vështirë ishte për mua, do të filloja të qaja. Mundohem të shpërqendroj veten, jo vetëm me punën këtu që është vërtet e rëndësishme, por të përpiqem të bëj gjëra festive me dekorime dhe pak gëzim feste me ushtarët që janë gjithashtu larg familjeve të tyre, në mënyrë që ne të shijojmë kohën dhe mos të mërzitemi shumë duke qenë larg familjeve tona. And not be too sad being away from our families. Mbi 590 trupa amerikane shërbejnë aktualisht në kuadër të KFOR-it, i cili ka në teren rreth 5000 trupa, 1000 prej të cilëve u vendosën në fillim të vjeshtës pas një sulmi mbi policinë e Kosovës me 24 shtator nga një grup serbësh të armatosur. NATO-ja paralajmëroi mundësinë e shtimit afatgjatë të pranisë ushtarake në rajon për të mbajtur tensionet nën kontroll, ndërsa diplomacia është vënë në përpjekje për të ripërtrirë procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi mes shqetësimeve për mundësinë e ripërtritjes së konflikteve në rajon. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.